السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ولازني مسلما صدنا مفول جتفركوها për takva, si thojmë i në muslimant shqiptar, kur thojmë filani është takva, që dhe më thonë kja fjallë. Takva është që murujt, dhe më thonë me punu, që ka thotë Zoti, që ka thotë pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, kja është takvaja. Si një insan, gjithë dhe silën pun që do në me punue, që do me konë, do të me shishue, a thue, kja pun, Zoti a e donë, kohë që e donë Zoti, do të me punue. Në kohë që Zoti nuk e donë, do të me e donë, e mes me punue, mes më banë, mes më punue ta. Dhe më thonë që Zoti Gjellë Gjellalu ka thonë në Kur'an, Ja ejuha lëzina amanu taku Allah haqqa të kate, wa la të mutunna illa wa entum muslimun. Ka thonë një sahabe i pejgamberit anehi sallatu wa sallam, e ka emnin Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ka thonë taku Allah haqqa të kate, أن يطاع الله فلا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. شنو مثلاً؟ مثلاً فكذن شيء في آيات شيء كذلذو ذوت القرآن. شفر كبتي مكا، شكر سوي من أدوات مكان تبوا سكر سدوهت. كذن شيء أرض كبتي مي إسوعنا. شمثلاً نا me një gju fjallin e Zotit, mës me ba masijet, mës me ba keq, mës me ba haram, me punu e halalin e mu lërgu prej haramit. Kja një e dyta, me përmen Zotin gjithmon, mës me harrue, se insoni kur të përmen Zotin, atër e shkon menja që ka këthon Zotin për më punu e, në kohë që ka harrue Zotin, atëherë bën punë të këshia se e ka harrua Zotin. Sa të jemi në të kujtue që Zotin në ka kryu neve edhe në ka provu në këtë farë gjallënimi që jemi në ta, duhet gjithmonë me përmen Zotin, mës me harrua Zotin. E treta ka thonë që duhet një ditë shyqërin Zotin për punë që ne ka dhanë. Mes me ba kyfer në nimetet e Zotit, Gjellë Gjellalu. Atëherë pra, kofshim na, që e kena një gju fjallin e Zotit, nuk e kena prish, edhe e kena përmen Zotin, nuk e kena harruhe, edhe e kena ditë shyshin e Zotit, gjithatin e mpun që na ka dhonë, nuk kemi ba kyfer në nimetet e Zotit, Kja është takvaja si duhet, së kurse ka thonë Zoti në këtë ajet Kur'an, Ja e ju allëzina amën të taku Allah, haqqa të katih, wa la të mutunna illa wa entum muslimun.
është një ajet tjetër që i ka thonë Zotin të fettëkullaha më stëtatum. Dhe më thonë ti duhet më mënu e më konë të rua e me një gju fjallin e Zotit sa të mësh. Se vënë baki, insani ka herë është të smut. Për këtë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, salli qaiman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb. Çe do të thonë? Ka thonë më le, do të thonë rob të Zotit që jemi na, çule që na ka krijuar Zoti xhalla xhalalu, duhet na sa të mujmë, kundrej se të mujmë me punue. Zoti ka thonë me falë namazin. Kur të kishë fuqi je i fort, duhet me falë namazin munal në kam. Në kofshi pëzdonin kamt, edhe si jetu mujt munal në kam, fale namazin për ullë, për ullëni. Dhe më thonë ullën, jeti ullën e falë namazin. Pse e jetu e falë namazin, të konë që jeti ullë, jë ullë, se s'jëm të mujtë, kur kom fushi, kom të më thonë, jëm i fort, duhet me e farë, së kërse ka thonë, Zotë i Gjellë Gjellë në Kur'an, wa kumu lillahi qanitin, që e fale namazin në kom munal. Kur nuk mojsh, ban me e falë namazin për unjni, në kofshi edhe moti për jelodh, si jetë të mujtë asë për unjni, me falë namazin, atëherë mësh edhe mushtren, dhe më thonë në dyshek, jëse në krahin e djathë, në krahin e shmajtë, qështë mësh me falë namazin, vetëm me lanë nuk banë hishë, për këtë tash namazin, me lanë nuk ka kur fardere që me lanë, ama me falë kundraj qështë munet, banë vaki insani, ka ardhë Ramazani, dënë me gjinu Ramazani. Vetëm kër ka ardhë Ramazani, o kanë smut, nuk mundet me gjinu e. Duhet me pi ilash. Atëherë tash natje, ndreke, në bramje, duhet me pi ilash, i sukur se të ka thonë mjekët. Se ilashin duhet me marë për t'jesh smut. E tash me shë ditën nuk mujsh, par në nejt pa ilash, atër e bënë që Ramazanit me hangër, kur të shnoshesh, e të fërsohesh, atër e bënë mi falë që të mi gjënue, që të ditë që kanë kaluë e s'ke mujtë mi gjënue. Gjdo punë në fe islame, insanim duhet mu munu sa të munet. Kur nuk munet, atër e është puna se ydër ka, se Zoti Gjellë Gjellalu kërë ka ba farz namazin, e ka ba farz namazin që me kanë munal në kam, kofqi jetu mujtë munal, kur nuk mush munal, atëherë, si pëthëmi për unjë, një unjë, ullu edhe fale namazin. Valas që më të mujtë edhe të kanë që më ullë, së jëmë të mujtë, për shtremë në dyshek, katë mush, qështë mush, satë mush, për këtë ka tha Zoti Gjellë Gjellalu, në Kur'an, fettëkullaha, mësë të tahtu. Jani sëtë mëjsh, marëvla, ti mënëu që me ba këtë punë që të kalim zoti, më të miren kohë, më të miren sen. Kur nuk mëjsh, kun rëjshi, sa ki e ti pushi, sa ki, dhe më thonë, atëherë, që je fort, sëtë mëjsh, kun rëjshit mëjsh. Pra të këllaja e zotit Gjellë Gjellalu, është kun rëjshit mëj mina. Vetëm kur t'jemi shnosh e mirë e rahat, edhe kur farë smuje s'kemi, a ban me lanë namazin, nuk ban me lanë kërshish. Ramazani ka ardhë edhe mujmi me gjinu Ramazanin, a mujsh me lanë, nuk ban me lanë kërshish. Dhe më thonë ti, Zotit ka dhanë malë, a thua a ban me lanë, mes me dhanë zëqatin e malit, nuk ban kërshish. Pse? Se Zotit të kalon, dhe më thonë, një hisë për i mali që e kije në krypë më të motit me dhonë një pakis fukaras që i Zotit Gjellë Gjellalu në ka bëha emër që minimu shoqit. Gjithmonë,
Aici ești fort, do të minimu ati që ești liqt. Aici ka mundësi, do të mi dhanë që ati që s'ka mundësi. Aici ka fukara, aici ka tepër, do të mi dhanë e mi alargu dhe më thonë atë dërt edhe atë gajle që i karanë ta këj insani. Gjitha si la punë në fej islame, duhet më kanë këndraj si të mujmi. Ta që insani bënë bakishi, zoti i ka shua malë, ka pare shumë, edhe vetëm shnetën nuk e ka. U ba koha e haqit, dhe në më shkua në haqë, vetëm këj pare ka sa dushë, vetëm shnet nuk ka, së mundet më shku me trup atje, a ban më shku një njerë në vend vetë, po, se puna, qëri, namazi nuk ban më thonë që i bala filani le të falet në vend tem, a ban në hash, ban bakin kopë që nuk një të mujtë më shku e me trup, ki mundësi me pare që më shku duke që në vend tonë me ba hajin. Jeshtë më konë që e kina i farsmuje, që nuk është për gjithmonë, ta që e smutë, pak ditë bënë bakishë të jeket kja smuja, atëherë ki më shku ti vetë. Kur të ka në i farë smuje, që nuk ka kur farë i rashi. Sot është smutë, nesër edhe ma tjeber, mas nesëri edhe dhe të dhët edhe ma tjeber, atëherë duhet me shu një njerë sa është për zgjalli në vend vetë, e shonë me paret vetë, aj me shnetë nuk mundet me shuë, më shku vetë. Të më thonë që gjdo punë që e ka liv zoti prej neve, na duhet mu munua një herë me punu sa të mujni. Kur s'mujmi, kun në rajë si të mujmi. Dhe këtë ka thonë zoti gjendë gjelë, nuk i të vërajit, fëtë të kullaha në stotatum. Kja kja ajet, është së kur të më thonë të ka thonë që qëfar kuptimi ka aj ajeti i parë, ja i jo lëzina amën të kullaha, haqqa të kati, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ Puna e të gvas është më në vladmi që insani kur të ka shnetën edhe të është i fort duhet mu munu e sa të munet ka thonë zoti gjëllë gjëraluhu ja ju allëzina amenu ittëkullaha wa kulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما شكرا مثلا امر المسلمين شي كن بسوء زوتت جل جلاله ساتموني دوت مبو تقوى اذا مفول فيال تميرا تقوى اذا فيال تميرا تشيل روغ نهايرت شي زوتي جل جلاله نب مسكتين بون بسوابت مض سدوش edhe t'i falë kusuret, gjunahet t'i fshin, Zoti Gjelle Gjelaluhu, edhe e t'nep që me ka një pështum për dënja edhe për ahiret. Për këtë ka thënë Zoti Gjelle Gjelaluhu me tjetër ajet, wa men jetë të qillah, jeqan lëhu më khrëgja, wa jërzukhu më në hajthu la jahtësim. Dhe më thënë, kur të munohesh ti, që me punohe, su përse ka thënë Zoti, edhe sukur se ka thonë pejgamberi, ka zoti me të qelë, rrugën ka nuk të mërë menja, hish, pse je munuti me bo mirë, sa të mush, kundre sukur se ka thonë zoti, sukur se ka thonë pejgamberi, je munu sa jetu mujt, vetëm zoti ka me të qelë rrugën, nuk din ka edhe vjenë, se të shliron edhe të qelë rrugën e harit, zoti gjëllë gjëllalu. Pra na, si muslimën kena mu munu sa të mujmi, atëherë kur të himi në në rrugë të gbatë edhe në rrugë të hajrit, zoti ka me në shilë të në antë rrugë të hajrit edhe ka me dhonë disa punë të mira që ka nuk shkon menja hiqë, se na nuk i dimi dhe më thonë që qështjere puna, zoti e bënë, ka lajlak punën e mushti me punu e atëherë me ku lajlak. Zoti Gjellë Gjellalu për qëtër në ka thonë, mununu sa të muni, kur nuk mujsh atëherë kje e yzër që s'me ba punën su kërse të ka thonë Zoti ati që e bon a i shkja që shnosh. I shnoshi e ka në rishë punën, s'muti
i ka tjetër ndryshe punën, kundrejt së të mundi, ka i herëvën vaki insani nuk mundet me esën kamë, ju kanë lodhë kamët, ullu bre vla, e falu qështë mosh, vala une jam që në Zoti nuk më ka dhanë tepër, dhe të më kam sa për veti, nuk kam i dhanë tjetër kujna, Zoti nuk të ka dhanë bërsh, kur nuk kiti të prisë që i me dhanë tjetër kujna, dhe të më kur kam me hangere, me pi, edhe kam që me shpije, me grue, me smi, të në senet i kam, edhe kam të prisë, atëre që të prisën që e kam mune, duhet minimu që ati që nuk ka kur zhonë, se në gjithmonë duhet mu mënue, Zoti në ka dhanë shnetën, kur me shqishu kush është aj që është smut, e smunet me punu su kur se punësh ti me shnet, minimu që atina që nuk, ka, nuk e ka shnetën, është zaif. Atëre, apet, dhe më thonë që mu Zoti mi ka dhanë sytë me pa, a i qori që nuk shëf, duhet minimu une me sytë e mi, se Zoti ma ka dhanë këtë farnimetit malë sytë për me pa, për minimu që atina që nuk ka sytë me pa me ta. Zoti ti ka dhanë vesht me një zhvue, a i që është i shurft edhe smunet me një zhvue, duhet minimu ti me vesht e tu që ati që nuk ka vesht. Ashtu dhe më thonë ti mësh me folë me gojë, ka disa që nuk mundet me folë, vetëm folë me isharat ti duhet minimu edhe që atina që smunet me folë, kundra që ishtë mësh që mi ashtien men, në kohë që jo me gojë me isharat që ishtë mësh. Në të në antë dhe më thonë që na duhet edhe bërsh e kena, Zoti e ka ba fardë, që duhet më mënu sa të mujmi me punu e sukur se ka thonë Zoti Gjellë Gjellalu. Ka jere na bën vaki si bëthojmi, mujmi me dojnë pishpije, me shkue tjetër kun që mi një mu fukaras. Në duhet me dojnë shpije në me shkue të kujshia, të akrabaja, të shoku, mi një mu e me se mësh me shkue. Kur nuk mësh me shku, atëra mi thonë, hajde të unë i brevla, se nuk muj unë më ardhë të ti, atëra mësh mi bo mirë, kur vjen ajtë të shpija e jute. Ama kur të kish fuqin e je i fort, me shku ti me kam, të kujshia, të akrabaja, të shoqi, mi bo mirë, e ki sovapin dy fish, e ki sovapin që i keni mu, edhe se kish ku ti ajtë. Shoku jitë jese akrabaja, jese kujshia, është i smutë në dyshep, smunet me dalë për shpije, duhet ti më shkue të shpija atin, ti kujshijet, me pa, me shishue, a thu qka i duhet, minimue, në kohë që s'ka ilash, mi e pru ilashin, në kohë që s'ka më hangere me pi, minimu, në kohë që gruja e thmija, nuk kanë kurxon, ti minimu sa të mosh. Kretë këtyne që përmenim që do tëne, i thojnë të gva me gjuhë arabe, me gjuhë shqybe që murujt sa të mësh me punu që ka të ka thonë Zoti edhe që ka të ka thonë pejgamberi. Sa të mësh, Zoti nuk në ka barë bërsh një punë që s'mujmi me bon, se ka banë Zoti bërsh për njeve. Për që ta ka thonë, Zoti Gjellë Gjellaluhu, in të këtë kullaha jesh allakum furqana. Kër të mënohesh që me ba të gva, me punu sukur se të ka thonë Zoti, ka me të qenë, Zoti një dritë, e me këtë dritë mësh me punu punë të mdhaja. Bërë vaki ka herë e nësani që nuk, kur nuk henë në rrugë Zotit, atëherë bëhet terë, nuk din ka me jamajtë, e hupë në kretë botën. Për këtë muslimani Zoti Gjellë Gjellalu janë e për një fatë dritë, me këtë dritë, mundet me ditë ka hatu shkue, në djastë, në shmojnë, për para, për masë, nënë të poshtë, dinë që më punue. Për që ta në duhet, sa të mujmi, mu munue, si sukur se në ka dhonë Zoti, fuqin, në ka dhonë kuptimin, Gjellë Gjellaru. Për këtë pejgamberi Ali Sallatu Vesselam, kur ka thonë Zoti në Kur'anin Kerim, që sukur të mënoni, sa të mëni, Zoti ka mi u dhanë një dritë, edhe Zoti ka mi u farë kusurët, edhe Zoti ka mi u fshi gjunahet, edhe ka mi u dhanë
vrei zotit nimete të mdoja shumë, që nuk s'ka shku menja hiq, që mësh me mrije këtë farpune që të ka dhanë zotit i gjerë legjeraru. Për këtë pejgamberi a.s. gjithmon u lut e ka dhanë dua, Allahumma inni es'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Ai zot, un politi prej teje që më më ka dhuar rrugën e hajrit, edhe dhe më tham më më dhanë të bëvanë që më mësue që ka më punua këndre si ti këni prej neve, edhe që më kanë dhe më tham më smëshku mas të këqijave, më shku mas të mirave, më smëshku ka harami, më shku ka halali. Edhe mu mënua që Zoti më në dhanë, dhe më tham më në dhanë që ka në duhet për dynja, se nuk ka puna më kanë. Dukë është thëtë që filani është zëngjin. Zëngjini është në vej islame, qaj që i ka dhanë zoti, qka i duhet, edhe se nuk ka të prisë, nuk është me ftaqë, me zgatë dore në kujna, mi thonë amë dishka Allahile. Zoti ja ka shu një rizëk, sa për veti, e për grua, për thmi, nuk ka me ftaqë, që me krisë të kujshia, mi thonë Allahile amë dishka, se s'kom kur gjo. Kër të kish, dhe më thonë një farrizki që del bëll, duhet një adit shkyshrin Zotit shumë, për që ta o mënu pejgamberi gjithmonë me banë duha, që a i Zot anë dritën që në rrugën e hajrit, edhe dritën që me banë me sy, e me ditë ka me jamajt, edhe me në dhonë të gvanë që me punu sukur se ti donë a i Zot, edhe që me në largu për e haramit, me punu me halal, edhe dhe më thonë që mësë më kani umët, më kani njët, qëka të ka shku zoti, shumë mirë, mi e di shqyqërin, se insani kër shqyqën, kër shqyja qëka ka, filani e krebaj qëka ka, e ka synin për jashta, kë nuk njëhet kur, është gjithmon i umët, e që është i njët, edhe është razimi që atë punë që ja ka dhanë zoti, Gjellë Gjellalu, sa dhe me ka një pakis e vogël, vetëm shqyqër zotit që nuk je me ftash, mi e zgatë dorën për kujna, as shokët, shokshve, as akrevave, as kujshive, as shumë një punë e madhe. Edhe zotit të ka dhënë një mundësi sa me dalë bëllë, nuk ki dhe më thonë gajle që më shkue me vetë a me lypi dë kujna. Për që ta, pejgamberi a.s. në ka thonë që Zoti i ka lip prej neve disa punë. Na mi punua që të punë, që të janë puna e të gva. Që Zoti ka thonë, pes namaze këni mi falë. Zoti nuk ka nevoj për namazin tonë. Namazi jonë në banë mirë neve. Së kur të një gjojmë i fjallën e Zotit, e bajmë i në namazin, që të pes që i ka ba Zotit, në sabahën drekë, në ishi një akshame jatësi, që të pes i ka lip Zotit. Pse i ka lip për i neve? Zotit ka nevoj për to? Jo. Dhe të për gjithmon nësë me haru e në Zotin. Kur shohë është natje për e gjumi, me një herë duhet me përmen emnin e Zotit. E dyta, më shku me marë avdes, e treta me falë namazin. Në kështë që i shku për gjumit, e ke përmen emnin e Zotit, edhe ke marë avdes, edhe ke falë namazin, Zotit t'i ka shilë sytë, edhe t'i ka shilë metë, e ka shtinë punë të hajrit. Shkon njeri, mësërej më punue, përnën, do më thonë, 3-4 orë, 5 orë, 6 orë. Atër a vetë u ban vakti drekës, duhet me falë namazin e drekës. Pse a thu, se mërbakishi kur kishku me punue, 4-5 orë, 6 orë, ki fillu me harru diska. Atër a vetë e dhjen menja në kry, që na jemi sholet e Zotit, rapt e Zotit, duhet me falë drekën, për me të shku menja që e kirë një Zotë, që ajtë ka dhanë me hangëre me pi, ajtë ka shjetë punën për më punu, edhe më së më ba me ftash tjetër punja. Shkon me se të falë drekën, apaj mësh me punu e të një shini, u ba...